Sot në emisionin e ditë e reprën me e kemi trajnerin e klubit të tekvando Sulqini Fikre Dushku dhe Merisa Malokraja, Enis Kurti, Amela Nuti dhe Arta Ismailaga. Mirë se vinin ditë e re. Mirëmëngjesi. Kjo fundjavë për ju ka qenë sa e lodhshme, aq edhe suksesshme. Keni qenë në një turne ndërkombëtar në Korçulla të Kroacisë. Le të flasim fillimisht se cilat kanë qenë pritshmëritë tuaja përpara se të hapej, le të themi, ky turne. Pa, gjatë kësaj fundjavë do të thotë në Korçullë, në ishullin e Korçullës, u mbajt turneu për 19 vit me radhë. Një turne internacional ku para turneu do të thotë zhvillohen disa kampe dhe janë shumë klube të cilët vinë edhe nga shtetet e Evropës. Është një turnament i cili mbahet në qendër të qytetit, në një ambient hapur, është shumë bukur. Ne pak a shumë kemi pas plan edhe më herë që të marrim pjesë në Korçullë, kështu që edhe gjatë sezonit veror ne jemi përgatitur pak a shumë që pjesëmarrja jonë të jetë në shifrat që kemi punuar. Në këtë turnament janë paraqitur rreth 400 garues prej 8 vendeve të Ballkanit, 8 Evropës, sa ka pas edhe nga Slovakia, Çekia, Hungaria. Ne u përfaqësuam domethënë me 17 garues. Rezultati ishte në të dy disiplinat, do të thotë edhe në forma edhe në dy luftim. Kemi pas 20 medale të fituara dhe 2 trofe. Kemi fituar vendin e dytë për kategorinë e kadetëve dhe vendin e tretë në disiplinën e formave. Kjo ishte domethënë një hyrje sa i përket turnamentit të Korçullës. Juve, ju ka pëlqyer qyteti Korçullës? Po. Ka qenë hera parë që keni vizituar? Po. Po konkurenca ka qenë e fortë? Po. Konkurenca ka qenë e fortë. Cili nga ju mund të veçoni ndonjë, le të themi, luftim më të vështirë me cilin jeni ballafaquar atje në Korçullë? Unë them për herën të parë. Për herën të parë. Në rregull. Po sipas jush ka qenë konkurencë e fortë trajner? Konkurenca ka qenë e mirë, konkurenca ka qenë, do të thënë, rruga deri te medalja ka qenë e gjatë pak a shumë. Thuaj se të gjithë kanë pas 2 deri në 3 lufta të fituara që më ardhi deri tek medalja vendit të parë. Ashtu siç thash edhe më herët, do han para turnamentit do thotë mbahet një kamp diku në 15 deri në 20 ditë, ku të gjithë garuesit përgatiten për fazën e dytë të sezonit vjeshtor. Dhe pas atij kampi do thotë zhvillohet edhe turnamenti i Korçullës, si cili mbahet në qendër të qytetit. Enisi sa di unë ka pas 3 lufta, Arta ndu ka pas po ashtu 3 lufta, Merisa 2, në që ofshë ka vjen, edhe Amela 2 apo 3 lufta. Dhe thot, të gjithë dhe bëhan kanë qenë tajan 4 garusit të cilët kanë fitu vendet e pare, medaljet e Arta, dhe kanë pas 2-3 lufta të fitura. Kanë pas zakonisht prej Kroacije, prej Çekije, Slovakije, Italie, shtu që për ne ka qenë dhe bëhan rezultati shumë i mirë. Paka shumë edhe i papritshëm, por prap. Po, pas Korçullës, çfarë e pret të klubin e tekvando Sulqini? Faktikisht, ne paka shumë kemi hynë në atë fazën e dytë të garave, ashtu si aktivitet sportiv, si klub sportiv që jemi, do të thotë, së shpejti do të thotë kemi, në muajnë shtator kemi 3 gare tjera, të cilët do të mundohemi që ti përcjellim edhe këto 3 gara. Pas taj po ashtu dhe në mujën të tori kemi dikon 2 gara, në nëntor po ashtu 2 dhe në 10 orë sa dhjumë kemi 2 gara. Dërmjet tyre shofim, asë mëndoj se qa kena me pas mundësi me marrë pjesë dikon tjetër edhe me tepër edhe me lartë. Në mesin e muaj e shtator ishte edhe kampionati balkanik, edhe tu jemi në përgatitje, ku shpesoj që edhe nga klubi taj këndë të Sulqini të të marrë pjesë disa garus, edhe jemi edhe në këtë javë jemi në bashkëpunim me trejnerët e dhe trenerët e përfaqësuesit e Malit të Zi që të formulojmë, të përpilojmë listën e garuzit të cilët marrin pjesë në kampionatin ballkanik i cili mbahet në Rumani me 14, 15 dhe 16 shtator. Kështu që shpresoj që kemi suksese. Po, e dim që vetëm disa ditë në ndaj nga fillimi i vitit të ri shkollor, sa ndikon kjo në antërsimet e reja për në klubit tuaj? Zakonisht do të thotë tash muaj shtator është një prej atyre muajve të cilët më shumë ti do të thotë ishte interesimi i antarëve të rinj. Faktikisht ne jemi të gatshëm me tri shtator do të thonë fillon me punën tonë zyrtarisht, do të thotë momentalisht ne kemi punuar gjatë verës
me grupen të cilët janë të përparuar dhe cilët kanë suksese më tepër, edhe po ashtu ata nxënës të garus të cilët kanë pas mundësi me marrë pjesë pak a shumë sezoni verore ka atë vrullin e vetë. Ne me 3 shtetor, do më thanë, fillom zyrtarisht, do thot, me 4 grupet me punu dhe të gjithë janë të mirë së ardhën ata të cilët kanë dëshirë dhe e shofin vetën se mundin të arrinë edhe të provojnë diçka edhe një alternativë tjetër me sportin e taekwondos. Melisa, sa vite ka për ty që ushtron sportin e taekwondos? 1 vjet. 1 vjet. Për ty, Enis? Edhe pak 2 vjet. Edhe për këto 2 vite, sa ke arritur, sa çmim medalje ke arritur që të grumbullosh? 17. Amela? 2 vjet. 2 vjet dhe sa medalje ke grumbulluar dhe rime tani? 12. 12, je knaqër? Po. 19, 19. 19, po ti Arta? Unë ushtetesh 3 vjet dhe kam arritur 27 medalje që ti fitoj. Je knaqër? Po, shë. Me që tani edhe trajneri na tregoj që do të filloj sezoni i ri, doja propozoni ju shokve tuaj, shoqeve të klasës, të shkollës, që të bashkohen me ju, të vinë të kenë mundësin që të udhtojnë në vende të ndryshme, të sjellin qytetit dhe klubet, shumë çmim me medalje ashtu siç bëni ju? Po. Trajner, diçka tjetër keni për shtuar që është e rëndësishme për shqiptarët? Dua t'i falenderoj shumë mirë sponsorët të cilët na kanë përkrahë dhe na kanë lehtësuar punën që të marrim pjesë në Korçulla, po ashtu edhe një falënderim i veçantë shkon për prindërit, të cilët japin maksimumin që këto nxënës të karuës që të marrin pjesë për to, pasi Kroacia dhe sporti paka shumë ishtë i shtrejnët, nuk ishtë paka shumë e lehtë që të organizohet që kohet në për to turnamente. I dëshiroj, dhe më thanë, fatë në punën e tyre dhe shpresoj që në të armin do të kemi të njajtin bashkëpunim. Saj përket, dhe më thanë, në klubit taekwondos, ne në 3 shtetore hapim zyrtarisht, janë të mirë së ardhën të gjithë ato të cilët kanë dëshirë dhe mendojnë se mund të provojnë edhe diçka tjetër prej sporteve të ndryshme, pasi sporti ka lloj-lloj sporteve. Shpresoj që kemi sa më tepër suksese edhe në arenën ndërkombëtare, sidomos me profesorën e Malizi dhe në për këto aktivitetet zyrtare, duke ja filluar prej kampionatit ballkanik evropian edhe kështu me lart. Unë ju falenderoj trajnerë që keni planuar të jeni pjesë e emisionit ditëre. Shpresoj që si gjithmonë ju kemi përsëri me suksese të juaja. Faleminderit edhe juve.